zgjendja me COVID-19 në vendin tonë po vazhdon të jetë shqetësuese, ku numri i të infektuarëve dhe i të vdekurve është i madh, dikush çuditërisht nuk po beson se ka virus. Sot jemi në Ferizaj, në qytetin e këngëtarit Labino Tahiri, i cili ka dhënë një deklaratë se nuk ka virus. Nëse ju merrni ndaj virus, që sot kena thirrë në strada, takim ose protest, unë shkojmë burg, 10 vjet shkojmë burg. S'ka virus. Bravo, bravo. Bravo. Kjo deklarat, po që është parë si shqetësuese, është bërë virale në përjetet sociale, ku janë bërë disa video montazha me thënjen Bravo Lab, s'ka virus. E ne do t'i pyesim qytetarët e Ferizajt se a mendojnë njëjtë si Labi, apo besojnë që ka virus. Besojnë, së një ako kve djeni, së një gjatë. Besojnë, besojnë që ka. Do të me posë, asë i bo thojnë ketë, do të me posë. Që shë ka virus, apë që të këmë në maskën? Që shë hëmë rëtë dhe asë përsa? Përsa? A e të e po, pa maskë? Normal që ka, edhe pëse është pak e egzegjerun, po mirë po ka. Ka virus, ka egzistan, po kujdes, kujdes. Po e si pas gjitha gjasave ku? Besojnë pak. Po besojnë atë që ka virus. Normal që ka virus. Normal me besu, kejt bota po të që ka, normal që ka. Ma lebe ti, kis, ka dhe me duhet më rujt, se beri valla ha bot më zvet, po këshur një minjë, s'ka gjus. A besoni që ka virus? Unë nuk kumë besu kur asë nuk besoj. E, s'ka virus? Alloj, s'ma mërmenja e qas mua. Ju? Si, grip. Nuk është asë shumë i rrezikshëm. Jo, bre, s'ka virus. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Shemi ju thonë qytetarëve cilët po i respektojnë masat e qeverisë? Duhet mi respektu masat qeverisë, me masat maskën. Mi pasu e duhet që të... Gjithë qytetarët do të me respektu, se kemë nuk është hiq loj, pa shumë rrezik është. Edhe ose ne të apnin qytetarët maskën, ose në të mshilin apo shpia, biznisit në të mshilit krejtë.